shumë që i kemi përgjigjur 19 drejtorin e themelimit të ATK-s. Tani, ftoj drejtorin e të gjithë shumë që të jepë një... Aktualisht janë 812 zyrtarë, shërbjus civil të angazhuar në tërë vendin, të strukturave dhe nacionaliteteve të ndryshme, organizuar në nivel rajonal në 7 qytetet kryesore të Kosovës, Prishtinë, Mitrovicë, Peç, Gjakovë, Prizren, Ferizaj dhe Gjilan, si dhe 2 zyra të veçanta, një në Shtërp dhe një në Gračanicë, përfshirë dhe drejtorinë e tatim paguzve të mëdhej të Kosovës. Legislacioni tatimor i Kosovës është legislacion transparent dhe në harmoni me standardet ndërkombëtare. Ky është një vlerësim i nxjerrë nga Fondi Monetar dhe nga Komisioni Evropian. Administrata ka një qendër të centralizuar të dhënave. Deklarimi i tatimeve është tërësisht elektronik. Është mburrja e administratës tatimore të Kosovës dhe ndihma më e mirë për tatim paguës. Avancimi i analizës së riskut në përzgjedhjen e rasteve për kontroll tatim paguësve. Menaxhimi elektronik i kërkesave për rimbursimin e tatimeve. Në funksion të reformimit më tepër është kryer strukturimi i tatim paguësve sipas fuqisë ekonomike me qëllim të ruajtjes së stabilitetit financiar. Vazhdon sistemimi i zyrtarëve tatimor në funksion të ngritjes kompetencës profesionale dhe përgjegjësisë në punë. Ka komunikim të shtuar me tatim paguës, bashkëpunim ndërinstitucional me policinë, dogonën, prokurorinë, Ministrinë e Tregtisë, Agjencinë e Regjistrimit të Biznesit, Njësinë e Inteligjencës Financiare, Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale me inspektoratet që i ka, Komisionin e Pavarur të Minierave, komunat dhe institucione të tjera dhe aktivit. Të gjitha këto janë bashkëpunimi me qëllim të luftimit të dukurive negative dhe ekonomisë jo formale. Gjithashtu kemi një mbështetje të fuqishme nga donatorët, Fondi Monetar Ndërkombëtar, Komisioni Evropian, USAID, Gizi, Banka Botërore, njërësi është mbështetja nga ambasada britanike në mënyrë të veçantë, si dhe bashkëpunim me administratat tatimore rajonale, me Shqipërinë, Maqedoninë, Malin e Zi, Kroacinë dhe me një vend të lartë me Estoninë. Me rekomandim të Fondit Monetar Ndërkombëtar, kemi shërbysi model për dy shtetet mëdha, një të Afrikës dhe një të Azisë. Gjatë vitit 2018, administratat tatimore e Kosovës, zoti kryeministër, ka realizuar 102% të thyrave të planifikuara. Nga 446 milion, janë mbledhur 457 milion euro tatime, mbi 10 milion më shumë se plani, ndërsa në raport me vitin 2017 janë për 42.5 milion euro më shumë. Gjithashtu janë arkëtu mbi 163 milion euro thyra nga kontributet pensionale. Janë shënuar rezultate në gjitha fushat e përgjegjësisë së ATK-s në mbledhjen e thyrave, ka ngritje të vazhdueshme. Për 19 vjet janë mbledhur 5.8 miliardë euro, nga cilat 4.2 miliardë euro janë tatime dhe 1.6 miliardë euro janë kontribute pensionale. E kam ndjen shumë të mirë në Kosovë në sot, për faktin se shoh në Serbi arjen e presidentit rus Vladimir Putin, edhe i shoh marrëveshjet ekonomike mes Serbisë e Rusisë, mu dohë që si kam betë tjetër Serbisë, po se dhe antarësimin në BRSS-ë. Pra krejt e kishte drejtu ekonomine, i kishtë që paret e veta, buxhetin e vetë, në Rusi, realisht, ishin miliarda. Dërsa ne në Kosovë operoj me euro, edhe ekonomin tonë, pra drejtimin tonë, ekonomik, politik, sigurisë, e kemi orientue në ka integrimet euroatlantike, ekonomit euroatlantike, edhe ju lukë që krahës konsolidimit tonë në branqëm, pra ta kemi parasysh dobin e madhe që kemi në orientimin tonë euroatlantik që është edhe ekonomik. Pra edhe ta kemi gjithë herë parasysh të është interesin tonë. Unë e këmë përshtypjen që në Kosovë jemi shumë ma mirë se sa kemujt me e paracit të partner tjerë në përgjësi, mirë po vje mirë që në bashkimin evropian, pra, vlerësohet puna jonë. Është vlerësohet së fundit pako ligjore që avancën, pra, vendosjen e ligjit, forcimin e ligjit në vend, është vlerësohet pashtu, si të mos nga Berlini, edhe i falenderojmë shumë për posicionet tyre
që është vërtet inkurajues, e drejta jonë me lëviz lëshëm në tregun tonë, pra në tregun evropian, edhe këthe marim që sinjal që do të kemi rezultate shpejti. Na vjen pashtu mirë vlerësimi për Kosovën, si palë, si partner. Pse i thash gjitha këto në radhitje, i thash se me këto stohën edhe përgjithësit për ne, pra nga ky vlerësim që na bohet, edhe nga ky respekt që na jepet, stohën përgjithësit. Përgjithësit vinë edhe me kohë, nëse ne po bohem gati me hyje, për pak në dekadën e të re, të një sistemi tatimor, të një insioni, pra, si është rasti e këtu, i agjensis tatimore të Kosovës, atëherë duhet kemi parametra të ri në luftim të informalitetit. Pra, në obligon koha, besoni, jemi rritas, 10 vjetë që i parë, 10 vjetë që i dytë, 10 vjetë që i tretë, e nëse nëmë këtë 10 vjetë që i tretë, ta zonë, jemi optimist, që do t'i takojmë edhe familjes evropiane, atëherë duhet ta kemi një trend në rritje të luftimit të informalitetit. Nuk bëhet kjo për ndëshkim, kjo bëhet për afsim vetë vetës, që sa ma shumë që i afrohëm BE-s dhe integrimin e Atlantike, pra t'i afrohëm edhe në parametra të ekonomisë jo formale. Duke i falenderuar njëkohësisht për kontributin gjithë për krast gjatë gjithë kësoj periude, USAID-in, Fondin Monetar Ndërkombëtar, Bankën Botënore, Gizin dhe gjithë donatorët tjerë që në kanë ndihmu dhe në kanë zhvillue në këtë rrugëtim. Dërisa ky institucion, para 19 vjetëve, fillimin e vetë e ka nisë me 30 zyrtarë, ju e dini që jemi në një rrugëtim të reformë matë mëdha që ka ndodhë, kretë jo me fokus që na ta përkrojmë sektorën privat, ta përkrojmë biznesin, sepse kontribusi më i madhë në rritjen ekonomike të vendit është sektori privat. Po ndonë si më i madh Kosovë është sektori privat.